Ma thirrë zemrën, është bash ma ka dridhë kështu. E ke prek në pikën ma të keqe. Ai nise ti provokimin. Ndale, nuk o korrekt. Pyetja ime drejtpërdrejt, a mendon ti që është rregull që Fjolla Morina, Hygerta dhe femrat e tjera nuk reaguan fare në prime për dhunën fizike në mes dy femrave? Jem me një lojë, jo i diçka. Ua, loj, thot. Ua, Toni që ka fmi, ka dhe vajzë, thot jemi në një loj, çfarë mesazhi o Toni jep? E din ti që një mashkull do ta dhunoj femrën, vajzën tënd në të ardhmen dhe do të thotë ka thënë baba jo që është pjesë e lojës dhe unë e ta dhunoj ty sepse e bëj për lojë. Se juve ju nominun. Po nuk ka lidhje ça bën Big Brotheri, po flas ju, psikologjia juaj. Po ve ty me ta dhunu dikush vajzën, ti i del kra dhunusit. Mare, unë e Mare. Cili bab në këtë botë e përkra dhunusin që mundet m'ja dhunu qikën? Ti. Jo. Se është të folë se s'ka fëmijë. Se ti se dhuna fizike dhe psiqike këtu është normale se jena loj. Po pse vajzën t'ja përmend? Kjo në matron, se s'kom njas kërkuj dej tash. Hiq në jetën tem është hera parë që më ranon dikush qatë shumë, pa kurrfarë arsye. Dhunusin e vajzën që ka 12 vjet, që hala shumë në shkollë. Është e pa turp, është e pa cip, nuk... E, ma ka thirrë zemrën, bash ma ka dridhë kështu. Ta besoj, se dhe unë ashtu kam ulërit. E ke prek në pikën ma të keqe. Dhe qëtu ka ardhë pika e lojës tone. Njerëzit që janë familjarë, është shumë rëndë, shumë është rëndë, se nuk i ki... Nuk e shava familje. Po se shaj, të veç m'ja përmend qikën o rëndë, se i ka metat e një... Unë e kum pa që kum pa dhe tash, kur në jetën tem se isha imagjinu që dikush më ma thonë qëto. Kur. Nështë një, të dyta, të treta herë që kum donë pi vetës, shtë në jetën tem. Jem të e po me helëm. Ti që është e ban fjalim? Unë e pranoj Hapu gabimin. dhe, hapu dhe. Unë e pranoj Bo, gabimin. qefe, te fëmija mos prek. Nuk Se prekem nuk e te ke fëmija. konceptin që do thot fëmijë. Nuk prekem te fëmija. Fare. Nuk prekem te fëmija. Boll, moj, boll. Unë nuk preka te Boll, fenomeni. Moj, ditë thua boll. Se çfarë do thotë ai fenomen ndodhe në te fëmija Preke se jote. përmend fëmijë. Te. Përmend Ai nise ti. Një nga. Ai nise ti Një provokimin. nga. A u kthye Dhuna ajo fizike për t'u nisi dikush mbrojtur. tjetër. Shumë bukur, ishin ju të Dhuna dyja. fizike nisi Ku dikush hyn tjetër. meshkujt këtu? Ku hyn meshkujt Po këtu? se se ke ndjek Mos e bisedën. bëj atë. Po hyn Qofse meshkujt. ti s'do të shkoje Sepse te kjo Toni pikë, tha- pra për të bërë fjalime Toni, për më meshkujt, dëgjo, mos mos ta bërtit pa filloje lidhje. fare. Toni Është e pa cip, është nuk Hygerta di. pyetje Ti me shet për këtë lojë. Krenohesh me se të vujtët njeri? Jo. A ne pse pe vazhdon? Ndale, Hygertën po nuk o flas. korrekt. Nuk e di, do njerëz nuk e din që ka jetë jashtë bre. Si ha fare asaj. Ka valla. jetë jashtë bre, si i kthehet Ajo edhe do ma keq famën. më mund m'ju kthy. Qa i ha asaj? Ajo ja ka marrë dorën në reality show. Ajo e di çado që të thuash. E keqe e mirë, rëndësi ka të bësh burr.